Shikues ndëruar të televizionit The Boyne, përshëndetje. Mirë se takojmë së bashku në një tjetër emision. Sot ju përshëndesim nga Ksheva. Ju të gjithë ju të cilët jeni duke na ndjekur si nga Malësia, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo kudo që ndodheni, keni mundësi që ndoshta të vini këtu në Ksheva dhe kështu kemi vendosur që t'ju sillim paksa të shihni këtë vend, të shihni jetën këtu dhe të mësojmë më shumë mbi aktivitetet se si çfarë bëhet pra këtu. Ne jemi të mikpritur tek familja Detesi Nishta e si gjithmonë me një mikpritje të ngrohtë malësore dhe kemi ardhur këtu në pritje dhe si që shihni edhe nga vetë pamjet, kemi ardhur sot është koha e qërshijave. Dhe kështu do mësojmë më shumë mbi kultivimin e tyre, do marrim këshilla nga deda. Përshëndetje dhe faleminderit për mikpritjen që na keni pritur edhe kësaj herë. Mirë se keni ardhur, faleminderit edhe për jush. Për televizijës bujin, që për është dritë një malësien, për po shohin njërësit që jetojme edhe na dikun, e jo veç me ditë malësezet, huaj atjerat, kur kemë televizijën bujin, kemë gjithë mirat në mes të malësijës. Ju, mirë se kini ardhe prap, zotja thasht e vini prap, për të mira e për bukurina që kini vazhdua e po vazhdojni për ditë. E tërë, du më t'i njoftojmë pak sa edhe se qëfar po bëhet gjatë këti muajt qëshorë këtu në Kshevë, si është jeta, dhe jemi bazuar pak sa edhe në kohën e qëshijave, që është tani edhe sezoni, dim që pak sa më përpara kanë vidhuar në këtë pjesën e fushës, por në këto zonat malore tani janë të gashme dhe i kemi i provuar, kështu në njofto pak sa me to tashsa vjetike dhe si mirë mbahen ata. Këta pasha besën këtu bëhen, këtu kanë pa fillua ma mërmenja ta 70 vjetë të e mija, kom hover qërshia, por ju je kësosh, se nuk janë këtë kajtë të mëdhaja, janë këtë do matë ima, matë vogla, a ju to kanë fillua, ata kanë fillua ka herë, por mua kom i kom ble, i kom mjeli, i kom uje, këtu janë 3-4 copa, për besë gjithë punë malë bëhen, se manë fush banë kolaj se ka uj, por populli, nuk do në më bëhë shmet, kjo do në ujë, vjetin e parë, ka pak ujë, nuk do në te për shumë, se ka herë bjene dhe shiena, për këtë dhe po bjene rralë shiena, se mars, prill, maj, fillimi qërshorit, ka pa shiena, për nuk ka pa shiena për me kënë bericitor, se me një hesa ka rashni, ka frimullani, i ka prish, po bjene dhe dhe, i prishë edhe leja, se kjo duhet ne paj me sëpërkat, se mos me pashabesën tash 2-3 jave kon sëpërkat i herë, se i bje një mushic që prinë herë tha, e mos me sëpërkat me atë barë, pra po pe përsërish kjo shkodam. Janë shumë pem që duhet me përskat me atë barë, janë edhe pjeshkat, se kam shumë pjeshka vjeshtet, dardat, e lato duhet me sëpërkat, se kur i kokër nuk marrën to. Kuptohet se dhe ka shtetu edhe këto, edhe nuk zetën ma këso barëna që duhet me i paju këto hemikale, se qysh, jërë qysh koronet e tash lufta në Ukrajinë, po mungon shumë sene. Atëherë, në këtë bukuri që ka krijuar Zoti që është natyra, do të thotë gjithçka është në mshirë të kohës, edhe pasi që dim pjesët më të madhe të zonave malore në Malësi nuk kanë uj, do të thotë gjithka është saj përket natyre, se dhe ujitja, po jo? Po, këtu vërtet me pasë uj, animal, është toka shumë me vjeshi me sen fush. Sen fush është tokë me gurë, me zavë. Këtu vërtet, ka tokë pjellore, ka këtu gurë, saj mali, gurë është ma shumë, por ka tokë pjellore, është e amel kjo tokë për me e banë bericjetin në malësin e male. Se këtu bëhet fiku, rrushi, kuptohet, ardhënja. Gjdo pëmë që jo t'jugut, mundet edhe limoni, mundet edhe portogala, mundet edhe mandarina, edhe ato mujnë këtu në kshirë. Jo vështë në kshirë, por nuk e di se ka venë në malë, në malësit madhe, në hotën grude, në trieshën kojë që nuk bëhen. Por nuk ka, nuk mund bëhen se nuk jemë punëtorë. Se këtu a dashtë me gjokë se kanë fituar njërzit se dhe ma parë, se baba em ka pa 8 antartë familë, 8 fmi.
Ata me në karrit me krahti e me nënë bashkë. Por është da shumë unim këtu. Se asë atër s'ka në rashi jena shumë. Por janë shtu kanë vazhdua, janë shtu në kanë majtë. Të mundua me pak bere, lopë, dhe të mundua me në rritë. Këtu ka pa dhe tjerë që kanë pabela dhe ka 15-16 fëmijë, tani kanë rritë. Asë janë nuk kanë mëtsish. Por sot kanë 2-3 fëmijë, dikush ka një, dikush 2. Asë janë asë nuk kësirë te për fort me pa me shkua rrugë sprinë vetë. Por faleminerë Zotit e ata prind që i kanë mos paqin keqën e uladit vetë. Se kur i prind nuk ka ulad keqë. As kur i ulad nuk ka prind keqë. Por janë pa punëtorë. E në është zynah me nej bosh. I shonë për kafën për tusë rininë. Me fakultet, me shkotë mesme. Tanë veshën të mathën të shyëmë. Me makinat bukura, pëse mos me shkua me punua ka pak, me fitua dinarin, sa ta nuk mund punësohen të antë për njëherë sa kërë fakultetin, sa s'kanë ku punësohen. Dhe të thëtë nuk është turpë që të punohen, dhe për shamull një ide e mirë është edhe që të mbjedhen edhe të qëtëzohen këto zonat malore, apo jo pasi që i të themi gjdo shtëpi i kemi pjesë në përmalje të cilat nuk qëtëzohen dhe mund të bëhen, apo jo, pëse mos punohet kjo punë? Pasha besë nuk. I kam jo këtu e 4-15 larë dhe livat. Su pak mjeli, i kopshte këtu e mjeli ka pak, do hudre, kërtolla, qka po dy veç. Ashtë pyetja, se si po vjen puna, kam u lypë mali prapë, je kësa i rini që janë sot. Amir, edhe duat të marra dhe disa këshillën nga ju, pasi që kemi pasur rasin të bëjmë edhe misionet e tjera, kur bëhet edhe kimja, profesionet të ndryshmet e cilat ti din, edhe kështu të marim këshillat edhe për qëshin, si duhet ato, qëfar do të bërë gjatë tërë vitit që t'jen të mira? Pasha besën për t'jen të mira, këto do të me i kije, do të me i krastit mirë, po në kur si krastis? Asë i prej, kive që është të si ka falë, zoti, veç i ruaj me to e mikali që t'ajt me to barë, na për mos me mi qartë, ajo smunje, së në kur si kam kije, me i kije, thonë janë ma të mira, o kur, se nuk kam dit me i kije, ardhënja të fit, po. Kjo më karë ma vonë, këta nuk e kom di me i kije, unë me i kije disë si me i apreja të rreme që së përbrek e lata, por për me ta me i kije bukur e me dalë mirë, është, por duhet i herë me pa kujdes ka shkurti, duhet në esëpërkat i herë. Sa fjëdo në bula i grim prapë, pas dy javëve që njësë më da bula që da prej rremit, prapë do e përskatë. Që më ha këtu të ke kom pjeshken, si e ka prish ajo smunje, se ishëm të punu në shpinë, tu se s'ka pa kohë me përsat, e prishi. E ka për ajo smunje, tonë për i bjenë kokra të rëbrik. Disa ajo munu me i pastrua, qërë dhe ajo ati atë e kanë ruajt ma mirë, ajo në shumë mirë tash, si e ka pa njësë zoti. Ishoj smunje s'il gata, tha atë u bjenë. Fit, këto të vëtë edhe këta, me i plehnua, me i kije, me i rralua, se mos, se... Me lënë shumë, rema nuk vje, saj dy vlasën janë bashkë, së minë me të uaj, jo një fikë që janë ka 10-15 maje. Tanë duhet me i rralu, me i citë për brekë, se vizajo punë. Ardhinjat, fit, kumullat, mollat, dardat, gjithë që ka donë këshanën, gjithë që ka donë me krastit, gjithë që ka donë me kje, për me dasht, me pas, me ricetin e mirë në to. Po, a kërkon shumë punë, letë themi, qëshia, gjatë tërë vitit, a mund t'i ketë, letë themi, edhe gjithë shtëpit, pakten edhe për nevojat e tyre, pastaj edhe të tjertë të cilët dë dëshirojnë, pa tjetër allot përfitojnë për e tyre, ashtë punë e vështirë që të mirë bahen? Pasha, zotin, gjithë fëmijë 10 vjetë mujme pa kujdes. Kjo s'ka punë. Kjo po të thomë, në fillim, ka shkurti, për me dame e krastit, atër krastitet për me kije si ardhëngjine me regullua. Me sëpërkat 5-6 herë dhe i qitë për me i ra në rritë, për me mos me akallu kohën, se i ka zohë koha vetë. Sa të njësin bulën, duhet për dytën herë. Ma qitë e kryej, qitë njësin mos gjithë pak, prapë duhet edhe herë. Mas dy javsh, prapë edhe herë, 5-6 herë në vjetë duhet me përskat me atë barë edhe kabullë. Ska nevoj me. Ushqime shtesë, ka nevoj diqka? Jo, mundet me qitë pleh, po kjo është me rajtë të eger. Raja eger nuk lypë të për shumë pleh. Se sholatën për shumë unë për malë. Që se përdorë kush, asë kush se plehnon. Edhe banë bolë. Por kjo puna se
çdo shtëpi, si në mal, si në fush, s'osh muj me rrasë. Kush do në muj me arë, pa shabesin, si në prej katunit, si prej lakajet, sa të kenë, kokrës do me shqit, binë me hangër, çdo janë kësheva si dëshon me arë, ose kush të kejtë si e hangër, sa të kenë. E si ka qënë vjeta si mjetë? E ka pa rrush bolë, ka pa këso qërshia bolë, sa ma shumë ka pa qërshia se flita. Por edhe në kohë sajna, e prishi pak edhe bryma, se kur kënë lullë, era brymë, 2-3 net, aty rralën ma parë, ma shumë, nuk në kokra, por bolë ka lënë. Se me lënë ma shumë, rrema i ka lënë shumë, edhe me lëma kokra ma shumë, nuk i ban ashtë të mëdha sa kime dashtë. Basa kove e qëtë frutin e parë? Pas 3 vjetëve. Çdo pemë, qitë vehet pas 3 vjetëve. Si rrushi, po mënoj si ardhë një, si fiku, si kumula, si darda, pa marë prasysh me një tonë, pas 3 vjetëve fillon frytin e vetë. Atër, në njëftove pak sa më shumë edhe me qëshin që është tani frut sezonal, por do të dim, do shte ka interesim nga ta të cilët janë duke në ndjekur edhe për jetën këtu në këshe, për pocë fakti që kemi përmandur disa herë gjatë bisedes që është uja i cili mungon më shumë ti për të pasur një jetë më të letë, më funksionale. Si është jetën e përgjësi këtu në këshe, për vetë faktin që do shte edhe ju jeni duke shikuar që të kaloni në fush, si është jetë e këtu në malë? Pasha besën jetë anë malë për 500 vjetë, me pa jetua unë, helsua kësheve në se kesh me që se kemë pa mungesa, por më pa vjetësia, me s'kom veç me grua, asë s'kom abulant të afer, asë s'kom shqitore afer, kojshin me kilometra e komat afermit, së në të kesh pa i kojshin e tunë katun, kore një jetë pashkua në vore me i krye këtu në pa dhe e lëshua se kesh. Po kështu më do të me lëshua se kur kanë se, jeta është e mirë kush donë. Muj me majtë i lopë dy, muj me majtë dhi, muj me majtë bere. Po këtu s'duan njëzë, s'dori një, kur i sen. A se në s'kime i shohin për fush, rralë ka kush lopë. Se është talaj vjenere, është e shtire, po kur donë me hangër, kose tam, ledjathe, mazë, atë nuk ka erë, po në shtirë me fitua. A në shtirë me pa për paran. E na që jem në moshtë teme, matrisë e unë, 20 vjetë, a 30 vjetë matrisë e unë, këta e në pësua kështu, e këtu ne u duket ma shtirë me ndërprej këtë jetë që e ka pas ma pare dhe i tash. Por tash edhe ka ato vjetë ma fort erinia se plesnia. A tjetër ligjë jetësorë, a tjetër modere e. E shqyë që ka rda jo modë, e mujnë njërësit me jetu a kështun, por nuk di se sa ka modalë. Ksheva, jove ksheva, këtun e nga mungon rruga një, edhe ujtë dy. Faleminerës komunës, faleminerës Vasel Sinishtaj, edhe komunës Podgoricë, do kohë nga ka majtë edhe me ujtë, mu ja rrisnejën për sfortit, dejtë e zoti, Lubo Stanaj, edhe Lesh nuk cacaj, sa të snalon pa uj. Muaj her lubja, as nuk, as leshi, sa e rithom, lesh s'kam uj, për zotën s'kalojnë 2 dit, ose s'kalojnë 24 orë, që se kam ujtë në Saranë, që prej ti. Për do të thot është bë jeta e vetëmuam, përshka këse shumica... Shka kur kushtu? Janë ullur, janë kanë emigruar dhe... E kanë qua. So, si me i pshilë të shumit e badin, duke të monis me shko me i tonë tush. Unë përshemë unë jetë hije, jetë vend bukur, pastër, kur kënë botë s'ko me zhjetë, për vetin. Më shkojnë tu se pasha besën asë lullë e se kënë paraderet. E si kënë me kalua për shemë, me nëja shtunë. Sa da edhe tjerë janë në tusë, e jo veçunë. Por se kaluaj unë që jam suaj e kështunë. Se zilë zhe ku tje këtu në rribile, ka një saati dje më dashtë me veshë edhe gjupë. E sa kënë temperaturë një saati dje në tusë. Se hajde këtu të napon të tusë, këtu a pyje, këtu a ajri pastër, këtu s'kam zhurën prej makinës, as prej kurkujna, as prej popullit, fort, se përbesh zotit tash afrë 10 vjetë, mund i bajbe e qdo janë shqiptarit që janë shësorët e zalë, që e një vjetë i kidra kë një kush në shpita e me s'mapin, se s'vje kurkush, as shkojmë, as vinë, as kafe, as, jo i kom do kushëni, shkoj e vi me ta, por
kur kush alkoholin shpin, kur gja kem kalua shumë mirë, të luaj domina, të ja pa hajrin, kom pa të shokt mirë, ka nikaj, bite e Nikol Mirit, të shkua të arë me janë i tjetin, natë e ditë, të kalua kohën, sot shko, as vlau të vlau na nuk shkon. Qka ka erdhë, ky Liza, ka erdhë kjo modë, nuk e di. Kur kush pragun e edhe erdhë, kush ja kalon, përse nuk e di. Ja ta njerëzit, për shemull, e kapa njeri, i kapa dhe lopë, ose dhe i, ose berë, e kapa të gjin larkë, që atë nuk kapa në atë kohë, kur i kapa unë për shemull, 10-15 vjetë, vjetër si, nuk kapa makinë, nuk kapa rrugë makinës, është rrugë lishë, që i kemë rrugua, e banu bashkë, banshin bashkë, ka 10-15 vjetë, e shko me rëstokun e sëndës, të falë, e bjerja njerit të shpia, ma që ka kaluë mirë, kam shkua në festa të janë i tjetëri, jem ke me do muslimani alerri, dhe këtu me do haqaj. Ata na janë festa tona, na në festa të njënit, nuk kem di janë katolika a musliman, sot di kusha katolika a musliman, as këqyr kushkanin, as interesat e veta, as si shko kushkuj, as si vje kushkuj, as, por bane zot që ma mirë, e ku ka me dalë kjo e mirë, nuk e dihi. Po, ju do riktheheni, do i mirë mbani këto, do vini të vizitoni këtë vend. Sa të muni po, veç kuptohet se për besë janë moment që të largohem u prej këtë yna, nuk ka me kema mali jem si ka kem. Por, mo ullat jem duhet e me lanë. Si më duhet me lanë, si me i pëshirë dësën dhe bajtë më vënisë poshtë. Së sashtë, shokët e mi prej Tuzit, do të me dalë në malë me jetua, e jo më ullë në Tuzë me jetua këtë. Me jetua, duhet, komunën e kemë, e na menojmë se komuna kam në regulua punë të tana, ajo s'muj, pri 10 vjetë s'muj meri për 3 malësine e malë e komune e malësisë. E jo për 4 vjetë që kemë menua se kam në barahat një këzëllosharit. Po s'munët mërë, e faleminejës prej të një dhe për këta që ka kanë punua. A nuk va ne pëqelsin në Malizi, mërë, e shua ne pare që ka lypet me ilan në komunës të uzit që janë e pëtana. A shdo me alan, që alëshon drejtate e veta, ne kur s'ne ka alëshua. E jo tash. Por faleminejës prej të një që ka kanë punua që punojnë, por rrug i herë ksheva s'ka për zëtën, rrug me kese se besoj sa në Malizi, milesh kshev gurrec. Kja rruga kryesore e kshevës. Këta se punon kush ashtë këshirë kush për tonës. Doherë jam unua për tonë, se për sotën dyherë ma da me lypë për tonë, kur ka fillu mu punua me lypë manësirin për me asfaltua, se s'kishim me se me asfaltua. Se në një moshin ka diqka Amerikanë, por s'munqin tanë. Por bara bar kesh me davala, jo pensë, por rruga e kshevës dhe tite, milesh kshevë gurrec. O edhe në anasijat asë në djatë ka me dalë, milesh kallaj, pa shkallë, dhe ti të asfaltua me kjo rrugë, pra të zokesh më uknaqë. Por janë njerëzit tjerë që duen me jetua kështu në rinia, të vela martohet dikush, vela përparojnë, po këta tanë velshojnë. Shkasi me jetua, thonë, shmuj me jetua. Ka evre gjysë më kanë tha si mjetë e paguajnë, në Shqipni më kanë tha për këtu nuk di, evre gjysë kildhën e metrës. Edhe metrë ka bolë, zduen me blidhë kur kush. Do pleqë po, shok të emi, rinia zdo. Që kam i bo, po për vaso mirë. Ja bo, Zoti në fak, jetën e tyne si menojnë ata se kanë me pa mirë e kolaj, gjdo janë që shqiptarë, në tanë botë e jo vëqë malësia e malë. E, drua s'ka mu dalë si menojnë. Sa është, shtirë me vonë për finjë dhjetë esën, ajtë qelë shoni herë. Se në kjo se e manë, si a ka majnë gjysh e baba, e manë edhe ajtë, ajtë mujnë me majtë me kolajtë. Po nëse e lëshon një herë, se përdore i duhet më këtëve prapë, me jetua si kanë jetua babes gjysh, e stër gjysh, besatre ka ashtje me e më përfinjë. Se përbes Zotit, aqë ka hipë shnejt tim të na, sa kur kanë fillua shpijin vjetë, 80 centa në kënë kila e telit, e sot e janë 60. Më kanë tha se nuk kanë bli masit, e 4-80 e kanë pa thesin e cimens, e sot e 6-15. Nuk kanë të utë nua, sa ka kila e benzinës, e nafës, për gjithë qëndit qëtohet. Ku me i marë paret,
Nuk ka lek, po s'punove. Jam kanë sot me marri punëtuar të kisha, me paken drejt para e malësis, me kanë djelë të e malësis, këtu. E jo prej Shqipnijet, në 40 evra asja nuk lua në ditë, e 8 sahat punon. Ja pon zoti halat, gjithë cindë dinar, nëse punon, 8 sahat me vje, pa i si pon s'pens. Ndonë me hangri herë, me vosit me makinë, edhe me marrë 40 evra në gjepë. E sa po mesin mua, ose ati që ka bachën e do me punua, ty e ke malësor, djelët e malësis, e varsat e malësis, pëse mos me punua ta? E në ata se duham, kur e malësi, kur i djala si vajzë, nuk shkon për me punu. A shdo nësë ne vene, jo do me shkon me punu në jetem. Por va prinë zoti mare mirëm, va majtë zoti shnetën. Bela ka marrë kohë e punësohën, ashtu si menojnë ata. E ju falemin e shumë, televizijës bojin, pra peni, po në tush kini marrë dhe në kafe, se për kohë, e krye me gati, se për jetë tre valë në mungë që do me lë shokë të mënë.